Po besoj që nesër, puna e parë do duhet që komisioni i licencimit, që ashtu e parashëllëzimi administrativ, pra të mblidhet dhe të rishqyrtoj pra çështjen e licencës. Një ditë pas kësaj deklarate të Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati, nuk dihet nëse Komisioni për Licencim ja ka tërhequr licencën shtëpisë të moshuarve Orenda në Pej, ku u sulmua fizikisht një e moshuar. Askush nga institucionit të cilin e udhëheq Murati nuk ka pranuar të jap informacione. Tërheqja e licencës u kërkua nga shoqata e të drejtave të pacientëve në Kosovë. Por, derisa Ministria nuk ka lëvizur në këtë drejtim, i me njëherë shumë ishte reagimi i Odës së infermierëve të Kosovës. Katër infermierëve të përfshira në këtë rast u është tërhequr licenca. Lidhur me dhunën e ushtruar ndaj të moshuarës nga një infermiere në shtëpinë të moshuarve Orenda në Pej, policia ka njoftuar se 3 persona janë dërguar në mbajtje. Ndërkaq, familjarët e viktimës kanë bërë të ditur se gjendja e saj shëndetësore është e mirë.